problemi, e cila ka ndjekur nga afër manifestimin që është zhvilluar në Tiranë për të përkujtuar 1 vjetorin e nisjes së luftës në Ukrainë. Aurora, përshëndetje. Përshëndetje Ola, sapo ka përfunduar edhe manifestimi planifikuar në 1 vjetorin e nisjes së luftës në Ukrainë. Si sot, një vit më parë ukrainasit janë zgjuar nga sulmet e raketave në atë që presidenti rus Putin shpalli dhe operacionin ushtarak special. Mesazhe në solidaritet dhe në mbështetje të popullit Ukrainës kanë dhënë disa ambasador, si ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim, ministri Peleshi, kryebashkiaku Veliaj, i cili premtoi se ai është i gatshëm të ndihmojë çdo ukrainas, madje pas aktivitetit pam që ka shkëmbyer edhe numrat e telefonit me komunitetin e ukrainasve, të cilët janë vendosur në vendin ton pas fillimit të luftës. Unë kam pasur rastin dhe kam komunikuar me disa prej tyre, por dua që të veçoja një moment Ola. Ukrainasit u mblodhën përpara se unë të futesha në këtë lidhje direkte, janë mbledhur për të bërë një fotografi dhe në kor kanë thënë slava ukraini. Por një dedikim mund të them, ja kanë dedikuar edhe pra presidentit rus Putin, nuk ma lejon etika që të them se çfarë ukrainasit i than presidentit rus Putin, por ajo që dua të them është se kam parë një masivitet, një mbështetje të jashtëzakonshme të qytetarëve të Tiranës lidhur me këtë aktivitet. Sigurisht populli shqiptar ka treguar gjatë i viti që është në solidaritet dhe ka ndihmuar popullin Ukrainas qoftë me ndihma ushtarake, por edhe me ndihma humanitare, ashtu siç shprehu dhe ministri mbrojtjes Niko Peleshi. Siç e shikon, këtu pas meje janë disa ukrainas, do të kemë mundësi që t'i përcjell edhe intervistat e tyre që mora historitë e tyre personale, se si kanë shpëtuar tmerreve të luftës dhe këtu thanë ndihemi të sigurt prej një viti, disa janë vendosur edhe në Durrës. Ishte një familje prej bashkëshorëve dhe 5 fëmijëve të tyre që më thanë që në Zaporizhzhia fëmia e tyre, foshnja e tyre ishte vetëm 2 javësh kur lufta nisi dhe sot ai është tashmë një vjet. Siç e shikon Ola, është edhe ambasadori i Ukrainës në vendin ton, i cili foli në podium dhe dha mesazhet e tij. Në fakt dua të ndaj disa të dhëna, nëse është e mundur Ola. Pa tjetër, të dhëna që të marrë nga kombet e bashkuara. Gjatë këti viti, fatkesisht në Ukrainë, 8.000 civil janë vrarë për gjatë një viti dhe 13.300 personat të tjerë kanë mbetur të plagosur. 18 milion njerëz kanë vuajtur mungesën energjisë elektrike dhe të ujit të pishëm, ndërsa 14 milion ukrainas kanë lënë shtëpitë e tyre. Disa prej tyre i kemi strehuar dhe janë këtu në vendin ton, ndjehen të sigurt. Disa prej tyre kanë thënë që duan të kthehen sapo lufta të përfundojë dhe shpresojnë që lufta të përfundojë sa më shpejt për të kthyer tek familjet e tyre që i kanë lënë, tek banesat e tyre. Ndërsa 5 milion ukrainas kanë kërkuar azil në Europë dhe më tej këto janë shifrat e marra nga zyrat e drejtave të njeriut që kanë monitoruar situatën në Ukrainë për gjatë një viti, janë të dhëna që janë publikuar djenë. Ola, kjo është situata, ende shikojmë që ka disa shtetas, janë familiarizuar me njëri tjetrin sigurisht, sepse ka qenë një vit shumë i vështirë edhe për ta, ata kanë dëgjuar në lajme se çfarë ndodh në vendin e tyre, sigurisht kjo është e vështirë, por këtu kanë gjetur sigurinë aq shumë të kërkuar dhe kanë gjetur një stres të sigurt sigurisht, por mezi presin të kthehen në shtëpitë e tyre. E kuptoj. Aurora, faleminderit. Faleminderit për këtë lidhje, për këto fjalë, për këto informacione që